Prefekturat i kujtojnë Napoleonin, ndaj kryeministri kërkon të ndryshoj. E nesërmja e reformës administrative territoriale, për Edi Ramën parashikon ndryshime të thella. Kemi nevojë të rishikojmë prefekturat. Prefekturat në Shqipëri janë institucione të cilat faktikisht në rastin më të mirë nuk duhet të jenë, në rastin më të keq duhet të ndryshojnë tërësisht formë dhe përmbajtje. Ne nuk kemi Franca e Napoleonit që duhet kemi patjetër edhe prefektura. Pavarësisht se kur i kemi bërë, kemi qenë napoleonian në qasje. As qarqet nuk i pëlqejnë kryeministrit, por kushtetuta nuk e lejon t'i prek, ndaj ka vendosur të krijojë rajonet e menaxhimit publik. Qarqet janë struktura absurde, janë kushtetuese, do qëndrojnë aty, duhet ju japim mundësinë që të bëjnë gjën e dur, por na duhet të shkojmë me shpejtësi drejt formave, drejt një forme të re organizimi, jo administrativ, por të politikë bërjes. Dhe në shëmbujt, duke bazuar shëmbujt e vëndeve, shumë vëndet bashkimit e Europian, të ndërtojmë disa rajonet menaxhimit publik. Reforma administrative territoriale nuk parashikon një të nesërme për drejtorinë e bujqësisë, struktura që kryeministrit i kujtojnë komunizmin. Është koha për të dhënë fund strukturave të drejtorive të bujqësisë, kështu siç janë. Janë struktura parazitare, janë struktura komuniste pa kooperativa. Tani përfituroni vetë që struktura të jetë komuniste dhe kooperativa mos jetë aty. Në më thënë, të kesh një strukturë që është ndërtuar për të administruar kooperativat dhe në ndërko, në vënd kooperativave të kesh mira, vjetra mira, pronar, me nga një dynë, me nga dy dynë. Ndonë se është i bindur se në emër të decentralizimit të shabuzuar shumë, është gati të atëshoj për para këtë proces. Ajo që është bërë në emër të decentralizimit me sistemin e ujtësielsave është kriminale. është një barbari kriminale. Dhe sot, ne kemi trashëguar një sistem ujtësielsash të coptuar, të degraduar dhe të falimentuar në pjesën e vetë më të madhe. Si sistemi ujtësielsave ka dhe plot aspekte tjera, po ky është shembulli më tragjik i një decentralizimi që ka qenë një coptim, një fragmentim dhe një shkatrim, dhe nuk ka qenë decentralizim. Sot jemi në kushtet kur mund të flasim për decentralizim real, dhe faktikisht, si që patë dhe vetë, jemi shumë të përgatitur të bëjmë të. Rama mbrojti edhe njëherë reformën administrative territoriale duke theksuar se është bazuar jo mbi bashkime mekanike, por në krijimin e njësive ekonomike funksionale.